Shyhrete Behluli surprizon Engjëllusha Salihun, videoja që po emocionon rrjetin. Një moment i veçantë dhe plot emocion ka ardhur nga familja e njohur e muzikës shqiptare. Këngëtarja e dashur Shyhrete Behluli ka arritur të befasojë këndshëm vajzën e saj, Engjëllusha Salihu, me një video që ka tërhequr menjëherë vëmendjen e ndjekësve në rrjetet sociale. Në videon e shpërndarë nga Shyhretja, Engjëllusha shfaqet e veshur me veshje tradicionale shqiptare të nuseve, duke rrezatuar elegancë dhe bukuri. Pamja e saj ka mahnitur fansat, të cilët menjëherë kanë reaguar me komente dhe pëlqime të shumta. Në video, Engji duket si një nuse për bukuri, duke rikthyer në vëmendje hijeshinë e traditës shqiptare dhe duke treguar se sa shumë i shkon ky stil tradicional. Shyhretja e ndau këtë moment në rrjetet sociale, duke i dhënë edhe më shumë emocion këtij momenti familjar. Nuk kaloi shumë dhe ndjekësit shpërthyen me komente pozitive, duke e komplimentuar Engjëllushën për pamjen e saj dhe duke vlerësuar ruajtjen e traditave shqiptare. Me sa duket, kjo video e thjeshtë por shumë domethënëse, u kthye shpejt në një nga momentet më të komentuara mes fansave të dy këngëtareve. Nëse ju pëlqejnë lajmet më të fundit nga showbizi shqiptar, mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë. Këtu do të gjeni çdo ditë lajmet më të reja, momentet më interesante dhe surprizat nga artistët tuaj të preferuar. Mbështeteni kanalin tonë që të vazhdojmë t'ju sjellim edhe më shumë lajme, histori dhe video interesante nga bota e showbizit shqiptar. Faleminderit për mbështetjen.